Tubimet e një majit në mbar botën u shoqëruan me pjesëmarrjen e 10 mijëra protestuesve. Në Turqi, policia hodhi gaz lotësjellës dhe plumba gome ndaj protestuesve dhe arrestoi qindra persona, ndërsa në Francë protestat u shoqëruan me përleshje. Më shumë se 40.000 policë turq u vendosën në Stamboll, ku 210 persona u arrestuan. Autoritetet ndaluan mitingjet në ditën ndërkombëtare të punëtorve në sheshin emblematik Taksim. Në Paris, policia hodhi gaz lotësjellës ndërsa mijëra protestues marshuan në kryeqytetin francez duke kërkuar rritje pagash dhe kushte më të mira pune. 29 persona u arrestuan. Grupet pro-palestineze dhe aktivistët kundër lojrave olimpike ju bashkuan tubimit duke brohoritur me slogane në mbështetje të palestinezve në Gaza. Në Gjermani, 30 persona u plagosën, 10 prej tyre në gjendje të rëndë pasi një mjet që ishte pjesë e paradës së 1 majit u përmbys pranë qytetit të Freiburgut. Ndërkohë që në Spanjë, sindikata e punëtorve bëri thirrje për mobilizim, duke kërkuar më pak orë pune dhe paga më të mira. Më shumë se 2000 persona demonstruan në Athinë, tha policia greke. Ata kërkuan paga dhe pensione më të larta, më shumë vende pune dhe rivendosjen e kontratave kolektive të punës. Ndërkohë që transporti publik u paralizua në të gjithë Greqinë për shkak të një greve të punëtorve të këtij sektori, protestuesit pro-palestinezë u bashkuan tubimeve në Athinë, duke valvitur një flamur gjigant palestinez. Ndërsa marshuan për para parlamentit grek, protestat të ngjashme u zhvilluan në shumë vende në mbar botën.